Komisioni Europian do të hapë një jetim formal ndaj Facebook në ndushimin e ushtrimit të praktikave të palishme, me qëllim dëmtimin e konkurencës me kompanitë rivale në fushën e publicitetit. Zyrtarët e Unionit i kanë shkruar të pak të në treher grupit të themeluar nga Mark Zuckerberg, ku e pyet lidur me dyshimet se po shtrëmbëron praktikat për reklamat e klasifikuara, duke promovuar shërbimet e tifalas për 2 miliard për doruesit. Facebook e nisi fushatën e marketingut në vitin 2016 duke u lejuar për të shesin ose blejnë malra nga njëri tjetëri pa kosto. Deri më tani, rjeti social është i vetëmi i i teknologjisë amerikane që i ka shpëtuar hetimeve, ndryshën nga kompanit e tjera si Microsoft, Amazon, Apple dhe Google. Procesi e timor mund të nisë brenda pak ditësh edhe pse detajet janë ende në fazë diskutimi dhe qëllimi e timit duhet ende të finalizohet, kanë deklaruar zyrtare Europian në djenit të qështjes.